situatave të tilla i duhet përgjigje serioze nga institucionet e shtetit. Nuk edhe për këtë tim, nuk duhet pyetjet e ditës. Çka duhet këtu? Duhet qeveria e Kosovës me i dhon përgjigje serioze sa më shpejt është e mundur. Nëse vlerësimi tyne ka qenë i drejtë që ai është muri kundërligjshëm, muri kundërligjshëm duhet rrëzohet.